Një tjetër vrasje me armëzjari ka tronditur vendin tonë këtë herë në kësa të Sarandës. Një biznesmen 28 vjeqar i identifikuar si Gramoz Mema është qëluar për vdekje në fërsi të banesës të timë blomjën e së djeles. Si pas burimeve të gazetës Panorama, pas atentatit Mema është gjetur nga familjarët të cilët kanë zituar për ta transportuar për në spital, por nuk ka mundur të mbi e toj plagëve të marra. Ende nuk dijen motivet e krimit të rëndë, ndërsa dyshohet se vrasja mund të ketë si prapavi larje në hesapeve. Si pas informacioneve të policisë, dyshohet se Gramoz Mema është qëlluar me 5 plumba dhe në ekzekutimin e 28 vjeqarit i janë përfshirë 4 persona. Viktima ka qenë emigrant në Angli dhe është rikthyrë në adhe para 10 vitesh. Mësohet se 28 vjeqari njëhej si një person i qetë në ksamil dhe jo problematikë. Gramoz mema ishte djali vetëm, i pamartuar dhe jeton të në banes vetëm e nënën e ti. A i kishtë në pronsi një lokal dhe shtëpin e ti e jepte me qira gjatë sezonit turistik të verës. Po ashtu bëhet me dhije që viktima ka pasur edhe një banes në Tiran. Dy atentate të njashme janë registruar brenda 24 orve në Vlor dhe Tepelen. 22 vjeqari shkëllzen vela ju e ekzekutua me 15 plumba në prak të shtëpisë të ti më dyqershorë. A i undosh nga tre persona me makin dhe njërë një prej tyre e qëlloj për vdekje të eksa viktima po për përpichaj të hynte në banes për të shpëtuar. Një dit më par u vlaj dhe biznesmeni që a ju pselimi. 25 vjeqari u ekzekutua në shkallët e palatit të eksa hynte në banesën e ti, ndërko vlasjet nuk anenda as një autor.